Si politikana e ka plëcuar ciklin me kohë. Se fakti që shpartaloi partinë e tij për interesa personale. Edhe ashtu si shqeq ryke. Ai e bëri fërtele tani. O, do ruani mua, do bëni të gjithë si unë, ose. Nuk jeni më të mit. Fakti që pasi ka bërë detyrën më të lartë të këtij vendi në politik. Presidentin e vendit, kryeministrin e vendit. Dhe ka 33 vjetë që shinë shiti teket. Dhe me gjithë se thotë unë nuk pranoj të shkel kushtetutën. Dhe thotë këtë aji që kushtetutës kur u miratua i thoshte pashaporta e socialistëve ose e Mark Avdis. Tani ti për Mark Avdin nuk pranoj të shkel. I ka hypur respekte. Se nuk është e keqja sepse vepron keq për vete, se ato po paguanaj. Pa i digji shqiptarët budalej. Prita njëra se atë gjohë që fletë të flasin ata. Të shqyrë që ha më mirë, po kur ha më mirë, do të flasin dhe më me ekuilibër. Të thirën atje dhe ti e di vetën pa fajshëm. Kështë të duhet politika? Shko atje. Se është turp të marrë vesh bota që ishë presidenti vëndi dhe ishë kryeministri, nuk pranon të vejnë gjukatë. Se s'ma prut si që kërkon ligja fletëpirje. Ti nga një anë thua që këto i ka marrë këj tjetër këj. I urdhron këj. Dhe ati i kanë marrë një 5-6 më këta që janë pleksur me këto cangave që s'janë të tyre. Dhe ka thonë, po shkelë le ti marrë. S'ka thonë aji që janë të mitë e mos i prekë. Po ti thua dale se aji i urdhron të gjitha. E di shtregon kjo? Që ti shë e pasyrën tënde, i ke komanduar të gjitha, dhe çdo njeri që vetën atë postë, si pas te i komandon të gjitha. Pritës se se le njeri të komandoj, se për dolar futen luftat atë tjerët, që bën reformën drejtësi, nuk futen për sytë e bukurët. Për dolar futen luft. Tani, si treqin e lënë kanë atë, të bëjë si do ky, dhe ata bëjë se hirë, vetëm i paguajnë paratë. Kujtë ja thuat? Se shumë mirë, e zëmë dhe që këtë drejtë, të sëllëmojë politikishtë. Po të shkonë një gjukatë, se që në kej pafajshë. Dërmojë dhe ata politikishtë dhe ty, dhe atë tjetërin për politikë, nëse dhe vjena aje aty, se pas ka gënjë. Qështë kjo që unë që jam i pari vëndit, që kam krijuar gjukatë se prokuror vetë, i kam urdhëruar si kam dashur vetë, të vi një ditë që të paguaj zullumet, edhe ajo është sa fillonë, hape tana, thonë plejt tana dhe. Sa kapet në qikë fili që rapes? Se nuk është vetë majo akuza. Pas asaj mund vindë të tjere. Kam parë që janë lutësuar, tha. Janë lutësuar, tha. Edhe fakti që ka shumë pak nga ata që hidhen tani si zorën prush. Se qysh mund të akuzohet aji? Drejtësia akuzon këdo. Aji që është i pafajshëm, s'kapë, këmut një të qeshë rëdhe vete ati. Shakini, hapë një gjitapë.